Një qershori këtë vit i gjen të veçlit e kryeqytetit me një shkollë të re atë të biçikletave, e cila do u shërbesi një hapësirë ku të mësojnë pedalimin dhe rregullat e qarkullimit rrugor. Gjatë përurimit të saj, kryebashkiaku Erjon Veliaj tha se kurset do të zhvillohen gjatë paraditeve, ndërkohë që pasdite ambienti do të jetë i hapur për të gjitha moshat. Ne do të kemi të gjitha kurset e biçikletave këtu bashkë me instruktorët sipas shkollave, ndërkohë që mbasdite do të jetë hapur për gjithë nga mosha 1 vjeç deri në moshën 101 vjeç. Veliaj tha se shkolla e biçikletave është zyrtarisht më e madhja në Ballkan. Sipas kryebashkiakut Veliaj, grupet e Molotovit nuk mund ta ndalin punën e bashkisë, ku në fokus të veçantë janë fëmijët. Ju kujtohet protesta ke kodrat e liçenit kundër këndit lodrave? Sot janë me Molotov, dje ishin me pistolet, është i njëjti grup njerëzish që ka 8 vite në çdo punë të bashkisë Tiranës vetëm të pengojë, vetëm të bllokojë. Fëmijët mund të jenë 20% e popullsisë, po janë 100% e të ardhmeson. Me rastin e festës së një qershorit në kryeqytet u zhvilluan aktivitete të shumta artistike dhe kulturore, ku nuk munguan grupet animatore ato të vizatimit dhe patinimit.